Mungesa ujit të pishëm vion të mbetet një problemi pas zgjidhur në njësitë administrative të qytetit të Shkodrës. Fshati Golem nuk furnizohet me ujë të pishëm prej kohësh. Banorët kërkojnë ndërhyrje pasi e vetmja mënyrë për t'u furnizuar me ujë është me anë të puseve që kanë hapur pranë shtëpive të tyre. Por kjo nuk është të zgjidhje si pas tyre, pasi uji nuk del kretësisht i pastër. Ujë shkem asit, absolutisht, ashtë 15 vjetë si kurati. Pra ne u lutëm edhe komunës apo bashkisit të marrin masa për këtë zonë tu, vetëm për ujë të pishëm, edhe për rrugën kryesore, edhe koshat më nëjë prune për familje. Kanë hapë dikush puse, dikush s'ka hapë puse. Ata tubat që i kanë kënë për para, i kanë prish. Nuk dim se ka janë tësh. Për zote në problem shumë i malë. Për ne ujtë e pishim, edhe rruga, si më të mësë një atë si për tha, është po shtu me asfalt, është shumë problem. Na jena tash 5 vjetë, po ujtë pishim eqë. Si janë nërpe, këna bo kërkese, këna bo një sigen bashkë në komunë kura kene, tash po ujtë. Jena vazhdimisht, asë si bjekush me apasen. E kanë blokuar të sisternat në dëbëqë. Pavarësisht trajtimit disa herë të kësaj problematike në njësitë administrative të qytetit të Shkodrës, për sëri u i pishëm vion të mungoj në shumë zona të qytetit të Shkodrës.